Jemi rikthyer në studio dashumin që jemi tashmë në pjesën e tretë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri për të vazhduar me të tjera tema dhe diskutime në studio. Do të flasim tashmë pikërisht për një temë e cila prek avokatin e popullit. Pas shtyrjes së garës për emrin që do të jetë në krye të institucionit avokatit të popullit, në kuvend janë paraqitur kandidaturat për këtë post. Sigurisht ata janë emra të njohur të ambientit juridik shqiptar, me së cilëve bie në sy emri i Ermir Kapedanit, i cili aktualisht është komisioner pranë avokatit të popullit. Pikërisht do të flasim për këtë temë dhe do të kemi të ftuar në studio Ermir Kapedanin, komisioner pranë avokatit të popullit. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Po është një lloj pasaktësie, nuk jam tashmë komisioner pranë avokatit të popullit, kam qenë aty. Po, për shkak se ju keni kandiduar. Jo, për shkak se mandati ka mbaruar dhe ka mbaruar mandati. Atëherë do të thotë ishte një ish komisioner. Po, ish komisioner, kjo është më saktë. Megjithatë, pozicioni që keni mbajtur si ish komisioner, ndoshta e lehtëson më shumë punën tuaj nëse do të përzgjidheni ju në krye të avokatit të popullit. Në fakt, zoti Kapedani, ligji parashikon që kandidatët fillimisht të pyeten në seancë dëgjimore nga Komisioni i Ligjeve, i cili më pas verifikon edhe përmbushjen e kritereve për kandidimin. E keni kaluar ju këtë fazë? Patjetër, domethënë ishte ajo që thatë ju në fillim që si ish komisioner i institucionit të avokatit të popullit, un pata një indicie të paktën për të qenë në krye të këtij institucioni, pasi un e njoh në tërsi atë, kam punuar në një situar seksion i cili përmblidhte të gjithë situash hallet dhe problemet e Shqipërisë në kuptimin e grupeve vulnerabël. Dhe kështu që, domethënë, është një lloj indicie e cila më bën të kandidoj. Patjetër që siç është procedura, un kam konkuruar me dokumentacionin për katës, kam plotësuar të gjitha kushtet, kam kaluar dhe seancën dëgjimore në komisionin e çështjeve religjore dhe administratës publike, dhe tashmë pritet që në bazë të firmave që duhet mblidhen nga 28 deputet, të paktën 28 deputet të Kuvendit të Shqipërisë, të gjitha këto kandidatura që plotësojnë këtë kusht të dalin në votim në seancë plenare pranë nga Kuvendi i Shqipërisë. E qartë, po referuar pak edhe eksperiencës suaj dhe referuar pikërisht edhe kandidaturave të tjerave që kanë pasur gjatë viteve. Nëse referohemi pikërisht eksperiencës që ju keni pasur brenda këtij institucioni, a është mjaftueshme për t'ju rritur ambicien për të pasur edhe për të qenë kështu në krye të këtij institucioni? Pra, mjafton eksperienca? Kandidatet e tjerë që kanë qenë në këtë post e kanë pasur një eksperiencë të tillë? Është kusht? Jo, absolutisht. Unë fola për veten time, por nuk është kusht. Institucioni i avokatit popullit është një institucion si thuash lider i të drejtave të njerëzit në Shqipëri, pasi ajo parashikohet nga Kushtetuta e Shqipërisë në një kapitull të veçantë, gjithashtu me një ligj të veçantë. Avokati i popullit ka të gjitha ato, janë të shkruara të gjitha kompetencat e mënyrën e funksionimit të institucionit, por eksperienca sigurisht është shumë e rëndësishme. Është pasi në krye të institucionit duhet një person i cili të ketë një përvojë ashtu siç thotë, siç parashikon dhe ligji, një përvojë në fushën e të drejtave dhe lirive të njerëzit. Pasi ky është funksioni i institucionit të avokatit të popullit. Institucioni i avokatit të popullit është një për ta thënë më gjatë, është një institucion i cili është në oponencë me administratën publike, pra me qeverinë qendrore dhe atë lokale. Dhe këto janë ato institucionet të cilat janë të mundshme për të realizuar, si thua, atë demokracinë dhe për të realizuar mbi të gjitha të drejtat dhe liritë e njerëzve. Dhe eksperienca juaj në këtë rast do të ishte një plus pikërisht për ta mbajtur këtë post. Eksperienca ime padyshim nëse ka marrë këtë iniciativë do ishte një plus, por jo vetëm unë, por edhe të tjerët kanë eksperiencë, sigurisht që respektoj eksperiencën e gjithë secilit dhe gjithsesi është në kompetencën e Kuvendit të Shqipërisë për ta
miratuar si, miratuar të Zoti Kapedani, ju e spjeguat shumë mirë edhe qartë misionin e avokatit popullit, that po ash që detyra e avokatit popullit është bëjë një farë oponence qeverisë apo pushtetit lokal apo gjithë administratës qeverisë në kushtet flagrante të shkeljes së drejtave të njeriut dhe pra avokati është pro kauzave të ndryshme qytetare. Shpesh herë, historia politike e Shqipërisë ka identifikuar avokatin e popullit edhe si palë me opozitën, sepse në kuptimin politik, jo se duhet domosdoshmërisht dali nga opozita, por sepse avokati popullit shpesh kon me të njëjtat kauza si që edhe opozita anatemon qeverinë e tjere tjere. Pyetja ime është, a kene ju një mbështetje politike, sepse për fatin e keq edhe ky institucion, avokati popullit, shpesh herë do duhet që të ketë me vete edhe për krajën politike, të aktorve politik apo partijak? Pa diskutim, dhe më thënë, është politika që zjedh dhe kështu që pa dyshim që do ketë dhe ndikim politik. Unë jam zjedhur njërë në krye të një nga seksionet e institucionit avokatit popullit dhe këto e bëri politika. Pavarësisht se institucionit duhet jetë institucionit pavarur. Shpresoj dhe këtë radhë, po politika të vendosi për këtë dhe që unë të jem në krye të këti institucionit. Dhe më të ne them me një lloj modestie, po jo vetëm, dhe më të më, jo vetëm kaqë. Nëse do të flisim pak për rëndësin e institucionit të avokatit popullit, pra nisur edhe nga eksperienca, sepse nuk dim se si do të vazhdoj historia, sa i rëndësishëm është avokati popullit, sa probleme mund këtë zgjidhur në të shkuarën dhe sa është dëgjuar zëriti, nëse i referohemi pak historikut. A ka vlerën që meriton të ketë? Institucioni avokatit popullit është vërtet një institucion e thash dhe më parë lidhet të drejtave të njeriut në Shqipëri i parashikuar nga Kushtetuta e Shqipërisë dhe kështu që i parashikuar nga Kushtetuta do të thotë shumë, sepse Kushtetuta është në krye të gjithë legjislacionit shqiptar dhe ky institucion, Kushtetuta i ka dhënë këtë rëndësi të caktuar. Në vite vërtet, institucioni i avokatit popullit ka luajtur një rol të rëndësishëm në bërjen e një oponence të vërtet, sepse tha më parë gazetarja që është në kauzat e opozitës. Vërtet mund tjetë, por nëse opozita mund të shkoj për te në ekstrem të asaj problemit që shkon dhe duke bërë dhe ndoshta dhe manipulime, institucioni avokatit popullit është oponent. A i punon për një mirë qeverisje të vëndit, duke filluar që nga pushtet ka kompetenca të rekomandoj kryeministrin zëvëndësimin ose lirimin nga detyra të një ministri. Pra, dhe këtu shkon kompetenca e ti në kuptimin e asaj që qka mund të bëj avokatit popullit. Problematikat të cilat, mënyra që si funksionon avokatit popullit, në mënyrën ku qytetarët duhet të ankohen, po jo vetëm, po edhe grupet të ndryshme qytetarësh, në mënyrë të pavarur apo të organizuar, dhe aty vinë shumë problematika të cilat, do më tënë, bëjnë të mundur të së parit të njohësh në realitet problematika që ka qytetari apo populli, dhe këto përkthehen pasaj në hetimet të ndryshme administrative si mbas problemit apo si mbas një kauzët saktuar, dhe më vonë këthen nëse quet të arsyshme, pas një jetimit ndoshta të theluar administrativ, ato përkëthen në projekt ligje apo në rekomandimet të ndryshme të cilat institucionet janë të detyruara jo vetëm të përgjigjen, por edhe të marin masat e caktuara për të reguluar veprimin apo mosveprimin e pa regullt të një institucioni apo të një individit saktuar që punon në atë institucion. Dhe historia e avokatit popullit ka treguar që vërtet ka qënë në krahë të qytetarit, në krahë të qytetarit nësa i ka pasur të drejtë sigurisht, qoftë të individve, qoftë të grupeve të individve. Unë gjatë eksperiencës time mbaj mend të paktën më kujtohen tani që ne kemi hetuar dhe kemi zbuluar në qëndrat rezidenciale të ndryshme që rriten fëmijët,
ku atje ka pasur dhun. Kemi paralajmëruar muaj më parë që në një institucion caktuar ka dhun dhe në qeverian, institucioni përkatës, qeveritar në është përgjigjur që nuk ka, dhe më vonë nga, nga emisionet investigative, ka dalë që atje ka, është vërtetuar që ka dhun, dhe kjo është një, e thasë si shëmbull, pasi është roli më i mirë që duhet bëjë avokatit popullit që të parandaloj edhe ushtrimin e dhunës, apo të torturës, apo që, të gjitha ato kompetenca që ka, dhe në përmjet të 5 seksioneve që është i përbër institucioni. Ju sqeruat po aqe dhe çfarë kushtetuta specifikon për avokatin e popullit, për nga ana tjetër, shpesherë edhe fjala avokatit popullit, qëndrimet avokatit popullit, apo gjetjet e ti, nuk janë marrë në konsiderat që në kryetherës nga ana e pushteteve qeverisë, nuk i referohem të vetëm këtyre të fundit, po flasim pra në 4 vjeçarin e fundit, apo 8 vjeçarin e fundit, po flas në tër historikun post-transicion të Shqipërisë, në këto 32 vite. Si rjedhoj, ju pa tjetër që keni pareqitur një platform për të bërë të besueshme dhe për të marrë Cezari atë që meriton në plasim në kushtet e avokatit të popullit, teksa ju referoni një problematik, një shqetësim, pa që nevoja më pas që të shkoj dhe të investigohet nga gazetar, apo nga media, apo nga qytetar të tjerë që të reflektohet si problem. Çfarë do të bënit ndryshe? Pra në platformën tuaj, në platformën time është rëndësinë e duhur avokatit popullit. Së pari do të bëja një sqarim për gjithë qytetarët që avokati i popullit, domethënë është një term i tillë ka ky institucion, por ai domethënë nuk është avokat në kuptimin e plot të fjalës që çdo qytetar ta ndjeki deri në gjyq. Sigurisht çështjen e tij mund ta si institucion më ta dërgoj në gjyq, por nuk është avokati i cili i shoqëron ata në çdo moment të një procesi gjyqësor. Pra, avokati i popullit është një institucion i cili i ndjek problemin e qytetarit, ankesën e qytetarit, shqetësimin e qytetarit deri sa ai, domethënë, shkon në çështje gjyqësore që uroj që dhe nuk duhet të shkojë, pra është organi më i lartë ankimues administrativ para se të shkojë në procesin gjyqësor. Përsa i përket asaj që thatë ju, çfarë do bënit më mirë në, për të zgjidhur problematikat e ndryshme që kanë qytetarët, për të rregulluar ligje, sepse këtë edhe këtë kompetencë e ka institucioni avokatit popullit, në radhë të parë unë të vë bashkëpunimin. Bashkëpunimi është ai që do të zgjidhë në një farmase të gjitha problematikat dhe të gjitha ato që janë të zgjidhshme, sepse çdo kush do që standardi i jetesës të dyfishohet tashi në këtë moment, edhe këtë e do dhe qeveria, këtë e do dhe çdo njeri, këtë e do dhe avokati i popullit, por mundësitë, realitetet janë të ndryshme. Bashkëpunimi, pra institucioni e avokatit popullit, duke qenë një oponent, duhet të jetë bashkëpunues me të gjitha organet qeverisë qendrore apo lokale. Dhe unë në atë, edhe në gjatë eksperiencës time, do të thënë ka sugjeruar personave që kanë qenë që titullar të institucionit, që takimet me ministrat që mbulojnë fushat përkase, takimet me kryetarët e bashkive që mbulojnë një territor caktuar, duhet jenë periodike dhe duhet që në çdo takim të tyre, shqetësimet dhe problemet e qytetarëve duhet jenë ato që t'i shqetësojnë dhe ato që t'i zgjidhin, sepse vetëm komunikimi, jo vetëm ana shkresore, pa tjetër që ligji ka prerogativat e veta, ka kompetencat e veta për të gjitha institucionet, por bashkëpunimi dhe komunikimi është një element shumë i rëndësishëm për të zgjidhur të gjitha ato të drejta dhe liri të njeriu të cilat për pak gjëra, si thua, qoftë për burokracira apo për mungesë të vëmendjes, nuk arrin të rregullohen apo të zgjidhen. Zoti kapitanin, ju falenderojmë shumë dhe ju urojmë shumë suksese në punën tuaj dhe urojmë dhe shpresojmë që pse jo të jeni në krye të këtij institucioni shumë shpejt. Faleminderit. Faleminderit dhe juve dhe televizionit tuaj, dhe ishte vërtet një kënaqësi.
Ndërkohë, dashumiq, do të kalojmë në një tjetër temë. Sot është data 29 shtator, pikërisht dita ndërkombëtare e zemrës, të cilën unë doja ta paralelizoja me makinat që ne shpesh heri duam shumë. Kur e blem një makinë të re, Matilda, e lajmë, e parfumosim. Do më thënë, i bëjmë një mirë një gjëra që duket bukur estetikisht. Dhe pa dashje. Po kur na jepim problem në motor, pastaj themi mos. Më la zemra. Çto ndodhe me trupin e njeriut? Pra lyhemi, parfumosemi, krijemi, por në njerë nuk i kushtojmë rëndësinë dur që meriton të ketë pikërisht të zemra, duke ngrënë shëndetshëm, duke bërë sport, apo imi një gjërë tjera që ne mund t'i shërbejmë asaj. Po më habit. A? Je bërë nuk ditë, më thëmë. Ku i gjej këto figure letrare? Djekë e materialit.